Para disa kohësh, Fero deklaroi shkëputjen e tij nga muzika për të hyrë në rrugën e fesë, por me sa duket, ky rrugëtim nuk ka zgjatur shumë, ku së fundmi Fero ka publikuar dy super projekte që janë përqafuar mirë nga publiku, të paktën nga një pjesë të publikut, ndërsa pjesa tjetër ka mjaft kritika për Feron. Por së fundmi një zhvillim i papritur në skenën muzikore shqiptare ka tërhequr vëmendjen e publikut. Dafina Zeqiri dhe Fero janë parë bashkë, duke ngjallur kuriozitet dhe spekulime të shumta në rrjet. Ishte artisti ai i cili ndau në Instastory një fotografi ku shihet bashkë me Dafina Zeqirin. Në mbishkrimin e postimit nuk ka dhënë ndonjë detaj, duke e shoqëruar me vetëm një emoji. Sigurisht, dyshja me sa duket po gatuajnë diçka dhe po pritet me padurim nga fansat e tyre. Na duhet të themi se si Dafina, po ashtu dhe Fero janë dy emra që pëlqehen shumë nga publiku dhe një bashkëpunim i tyre do të thonte bllokim të rrjetit. Se çfarë do të ndodhë dhe kur do të publikohet kënga, na mbetet vetëm të presim.